për shëndetje, për shëndetje miq të Prizmës. Në daljet e fushatës elektorale, një nga ato çudit, por jo kaq shumë çuditshme, të modelit të Edi Ramës ishte edhe ajo kundër reklama, nuk e di si ta quaj, se antireklam nuk është, antireklam është për t'i bërë vetes diçka e cila të duket sikur po i bën keq, edhe në fakt i bën mirë. Në të vërtetë është ajo kundër reklama, duke dashur të shkatërrosh tjetrin. Është një model i ndjekur, nuk them se me kaq shumë sukses edhe në perëndim. Nuk besoj se është kaq shumë i suksesshëm modeli i kundër reklamës. Do të thonë mos të merresh me veten, por sulmosh tjerët dhe pastaj të nxjerrësh veten. Ky është pak a shumë modeli. Dhe modeli i Ramës me atë gojtarinë e tij, me atë llafazërinë e tij, ishte që ti merrte një pjesë të atij grumulli të opozitës, që bën grumullin e madh, po themi, grumullohen sidomos ato partitë e vogla rreth opozitës, dhe për t'i ballafaquar me të vetën. Mirë, po unë kam një eksperiencë të dikurshme, dhe ne e kemi gjithë eksperiencën e dikurshme, kur antireklama ose kundër reklama, sulmi që bën ndaj tjetrit i sjell benefice. Dhe kësaj radhe më duket sikur po përsëriten gjërat në një kohë tjetër, në një formë tjetër, e cila është ngjashme, po përmbajtja është plotësisht e njëjtë. Sigurisht ju kujtohet kur dolën fotografitë e nudëve të Edi Ramës. Sidomos fotografitë ku ai është në plazh nudo, ku është edhe me ish bashkëshorten e tij, ku janë të dy lakuriq, bile është edhe gjesti. Sigurisht që ishin fotografi edhe për shoqërinë tonë të rënda, për çdo lloj shoqërie ishin pamje jo që moralizuese, se sa pamje të rënda, pamje nudo, lakuriq. Pastaj Rama ka pas fotografi dhe ka fotografi që i qarkullojnë i shtrirë, po ashtu lakuriq në shtrat, po ashtu me ato famshme në makaronave, gjestet e ti nga më të ndryshme të si i ri edhe i vjetër. Mi pa, qërë ndodhi me këtë loj kundër reklame? Shnodhja si gjë tjetër vetë se u rritën kreditet e Edi Ramës. Pas gjë më tepër se sa kaq. Pra, ishte një kundër reklam, sulm, i cili nuk solli shkatërimin, demolimin, sidomos të njerëzit cilët kanë prodispozitën për ta votuar. Për kundërzi, solli grumullimin e tyre, akoma më. Dile, kishte nga ato që thoshe, ama shoja ka lëjtëzoj, bukur shumë, qa, shumë mje ka bo. Të shi, vim ke kohë e sotme. Vim ke kohë e sotme ku ky sulmon, me gjera që nuk është se nuk i ka bërë vetë. Thot, sulmon, dësha mirë shenë, sigurisht për ato pak vota që ka, kjo të rëgon që e ka, ka probleme, dhe 1.000 votat ose 2.000 votat e dësha mirë shenë, i ka. Problemi ka. Ai mund të mbledhë edhe më tepër, mund mbledhë edhe pak, po kur ti e sulmon, je praktikisht duke i bërë një reklam, sepse ti krahason një tëndin, dhe unë s'do t'i hyj këtyre bisedave, se kush janë ato tit, po pa krahasoj me Ramën, sepse këtu bëhet problem, mësa, në Shqipëri bëhet problem personal. Dëshëfëm për çfarë, për rakin. Bukur shumë. Pinë rakin, e që të me thanë që pjenë aki, ku është halli? Përgjigja i vjen, kundër përgjigja i vjen, tipi drogë. Edhe nuk i vjen vetëm nga dasheu, po i vjen nga... Do të thushti, ku është kapur, në që ose dasheu është parë duke pjenë aki, ose ka ardhë dhe në studio, në është ai qik më... më indikuar nga rakia, këti i thonë të indikohesh nga droga, nga që thithë. Sigurisht që nuk ka fakte si ky thithë drogën. Po, kur i është bërë propozimi që, shiko, të bëhet testi i drogës, Rama nuk ka qenë dakord, dhe kjo të shi atribohet
një faktor që ai është person që ka konsumuar drogë. Plus akuzave që janë bërë, njerëz të gjallë, njerëz që nuk janë më tash, janë të vdekur, që shikohen në kam gjetë në zyrë duke marrë kokainë. Akuza për ndryshim partishe dhe lëvizje sa ande këte. Po mirë. A është ky që tani që ka armiku më të madh Ilir Meten e ka bërë edhe president. A është ky që ka bërë bashkëpunime politike, partijake, ndryshime strukturale të jashtëzakonshme politike me armiqtë e tij. Çfarë ka bërë më tepër ai shpëtimi Drizi, i cili ka një parti të vogël, edhe ta sulmosh dhe më thonë që ti respektosh votat, se në qofse është ka që vogël, nuk e nevoja as ta sulmosh, por kur e sulmon, tregon që i ke probleme edhe për ato 30.000, 15.000, 10.000 vota, sigurisht që i ke probleme. Në fakt, çfarë kanë bërë ata që nuk e ka bërë ky? Çfarë kanë bërë? Të gjitha i ka bërë dhe ky. Nuk është se këtu politika është në këtë krahun e moralit shumë fare. Kanë bërë korrupsion ata, po korrupsion kanë bërë dhe ky. Kanë bërë tendera ata, kanë përfituar doganët, doganirit edhe ti. Po jemi në kohën e sotme, e dim se si veprohet. Jo vetëm dogana, se doganët kanë dalë në fund tash, po në aspektet më fantastike të atyre që quhen, që konsiderohen PPP dhe që konsiderohen afera të një unë i them, sot i them psikoligarkia, psikooligarkia, i them i bashkoj psikën me oligarkinë e sotme. Bëj një shkrim i cili do të tregoj që kanë shku deri në atë zvetnim, deri në atë marrëzi sa nuk kuptojnë, nga që janë edhe një rand, një pjesë e madhe e të pasuruar mirë nga trafiku i fillimit të tyre, edhe nga gangsterizmi i fillimit të tyre, po edhe nga bashkimi me politikën, nga aferët e mëdha politike, janë kthyer në psikooligarki. Ata nuk dinë se ka poshtë, ata të heqin edhe lëkurën nëse kanë mundësi. Janë një plutokraci, një bashkim midis politikës edhe biznesit korruptuar, politikës kriminale dhe të korruptuar dhe biznesit korruptuar dhe kriminal, që nuk e di se këtë do kenë më përpara vetes për të bërë duel, do të kenë vetëm veten, sepse çdo gjë e kanë nshëtruar në Shqipëri. Por po kthehem këtë tema. A do të jetë realisht fitimprurëse për Ramën demolimi, dalja e tij me atë shohun edhe me batutat këy kështu e këy kështu, si sa të mirë kanë për shembull të Balluken, këtë e cila flet me Ciceron para Ramës në investimet e mëdha të rrugëve, ose ju kujtohet ajo pamja e famshme për provën që i bëjnë të aeroportit Kuksit, atë avionin që as ulet as bën, imagjino pisën se kanë shtruar këta, do ta shtrojnë kurse e kanë shtruar arabët. Edhe formën, kjo tash i do ishte e shkëlqyera, a kupton? Edhe Dasheu që pinte raki. Nuk e di, a mund të jetë ministër i nesër, kur ndërkohë kjo është ministër. Ai ka qenë një herë ministër. Pra, a do ti funksionojë ose sulmi që i bën një gruaje? A me Sila Dodës. Do han. Shumë e akuzojnë për seksizëm, për një propagandë. Çiko. Unë them se Rama dhe një farë mënyre duke ti sigurt, por dhe është në një loj pasigurie. Për deri sa delë dhe bën marzira tila, këta janë metoda që të shi janë përdorë dhe është parë që në botë nuk japin sukses. Nuk kanë pikaverash, nuk të demolimi në mënyrë absurde i kundështarit, në mënyrë të tilë nuk të jetë, dhe më thanë, në përgjithësi publikun e mërzit shumë. Ti del jep bën vetëm show-un tënd, kënaqesh me show-un tënd, si sa i Zoti jam unë, si sa Lapazani jam unë, si sa bukur flason, tër, ky kështu, ky ashtu, ky është i tilli, ky është i atilli, por nuk ti japin efekt në publikun e madh. Përkundrazi, ai mërzitet, thotë çfarë ky Lapazan, ma çfarë është ky? Çfarë është ky? Me çfarë merret ky? Çfarë është ky person? Po ashtu sikundër doli vetë me fotografi, mida i banë edhe
që ditet, nxjerr një fotografi të një X-it, që në fundit ka të mbatura, e thot deshme ma marrë mua që unë s'kisha. Tipike një njeriu i cili çka lidhje ka me seriozitetin dhe sinqeritetin. Ai propozon seriozitetin e sinqeritetin e forcës ti politike në pas sinqeritetin dhe pas seriozitetin më të madh të botës. Sigurisht edhe këtë njeri e beson dikush. Ashtu si kundër këtë, ata që i ka përballë nuk i beson. Po është edhe kundër ta, dikush ata i beson ose i ka dëshirë, sepse nuk ka dëshirë këtë. Problemi që ndronë ke banaliteti i jashtëzakonshëm. Ku e ka quar, ku e ka ulur nivelin e të thënës, nivelin e një pozicioni politik qesharak, cinik, në mënyrë drastike grotesk, sepse grotesk edhe mund bësh për 2 minuta, pa ky vazhdon groteskën me orë, të shesh bërë dhe i bezdisim, sepse vazhdon me minuta, me orë duke folur, është bërë më kesh e sa Fidel Castro. Zjatet e strëzjatet në mënyrë tragike, dhe më thonë, mërzit, dhe më thonë, gomarin më të madhe mërzit, duke u zjatur në fjalimin e ti, duke zvarritur fjalën më kesh e Fatosnano dikur, është i të mërshëm. Ka imiton në mënyrë të jashtë zakonshme, ka dalë në konferenca shtypja, ju kujtohet dikur, misht Prizmës, kur hapte mbledhjen e kryeministrisë, Sali Berisha fillote prallat me historina idiote, komplet, që çka kishin lidhje me hapjen e mbledhjes kryeministrisë, ose qeverisë. Kështu bën edhe ky, deri para gazetarëve fillon të tregon prallat. I ka ikur fare, domethënë është kthyer është kthyer në grotesk. Shef një teatr absurd, po dhe zvan as për qeshën, kujton, qesh vetëm. Kujton se tjerët qeshin me marrëzit e tij. Është i bezdishëm deri ku nuk ka më. Është katandisur në mënyrë tragjike në një pupac i cili tash fillon e beson seriozisht në marrëzit e tij, në fantazitë e tij, në fjalitë e tij që nuk i ka nevojë kërkush, i ndërlikon me atë cinizmin e tij, i çon deri në kulmin e cinizmit botëror dhe kujton se këtë lloj cinizmi bota e ka qejf. Kujton se këtë lloj cinizmi, këtë lloj groteskë të tij bota është e vërtet, besoj se do të ketë ndaluar dhe teatrot edhe komedit për këtë punë, jo për pandemi, sepse do që tjetë aji kry aktori, kry komedian, kry skenaristi i marrëzive të tija, kujton se gjithë do marrin, dhe më thonë, jetën e tyre zvarë, edhe të knaqen me budalliqet që nxjerr kryeministri jonë, marrëzit që nxjerr kryeministri jonë, duke u marrë me dasheun edhe, ku diun, këta njerëzit që Partia Demokratike ju ka bërë një vend aty për të marrë ato votat e mundshme të tyre në përballje me Edi Rama. Nuk e di se sa efekt do t'i bëjnë, po unë ma merë mendja që do kenë po efektin e fotografive nudo, lakuriq, kërëqish lakuriq, të ati që sot imiton Sali Berishën kur delë për para gazetarëve. Sali Berishën folklorizmin e ti dhe sytë që i shkëlqenin kur flitë me një prej ministreve të tia, që sot është në Evropë, dhe Edi Rama kur delë para gazetarëve dhe grave, motrave, ku diun, vajzave, që a i mendonë se janë e ardhmja e Shqipërisë, të rilindja e famshme në Partinë Socialiste. Logjika e njerëzve normal e refuzon këtë budallëk të jashtëzakonshëm, këtë turp të madh të krijuar nga politika e djeshme dhe e sotme. Ne jetojmë në teatrin absurd të groteskut shqiptar. Dhe krye aktori, skenaristi dhe regjizori i këtij teatri absurd është pikërisht Edi Rama.